efikasitetit të ujit në luftën kundër korrupsionit. Uji i observua e para vetës ka të gjithë krerët e prokurorive në vend. Para tyre e medjave, kryeprokurori i shtetit Aleksandër Lumezi ka për t'u lavdruar me punën që organi akuzës ka bërë në vitin 2016. Lumezi u mbor me numrin e madh të rasteve të zgjidhura e siguroi se askush nuk do të merret me përgjegjësi penale pa të drejtë. Por kur është fjala për këtë çështje, i pari prokurorisë së shtetit nuk dha asnjë koment për rastin e ish kryetarit të gjykatës kushtetuese Enver Hasani, për të cilin gjykata supreme ka konstatuar se është ndjekur pa të drejtë nga organi akuzës. E tëra që ka tha ishte një arsyetim i shkurtër për rastin e kryetarit të Mitrovicës Agim Bahtiri e atit të Gjilanit Lutfi Haziri, akuza ndaj të cilëve gjykata i ka hudhur poshtë që në seancë fillestare. Ato fakte dhe prova cilat sigurojnë gjatë fazës së time nuk do të thotë që të jenë të mjaftueshme edhe për trupin gjykues që të merrë një aktgjykim dënues. Lumezi këtu shtoi se janë duke u marrë edhe me rastet e përmendura në letrat e presidentit Hashim Thaçi, që ia ka adresuar kryeprokurorit, por rezultate konkrete nuk ka. Sa ju përket disa rasteve të vrasjeve të disa personaliteteve publike, gjithashtu ato raste janë transferuar në prokurinë speciale dhe janë duke u hetuar. Kryeprokurori këtu tha se organi që ai udhëheq nuk është indikuar nga politika. Ai shtoi se janë duke hetuar edhe aferën e njohur si Pronto, ku i përfshirë është deputeti i PDK-s Adem Grabovci. Unë besoj që hetimet do të tregojnë se a ka prova të mjaftueshme për ngritjen e akt akuzës kundër këtyre personave që janë përfshirë në rastin Pronto. Aleksandër Lumezi tha se po presin edhe rezultatet e hetimit të policisë se a ka dyshim të bazuar se është kryer ndonjë vepër penale në rastin e PTK-s që në një arbitrazh ndërkombëtar ka humbur 30 milion euro. Shefi prokurorisë së shtetit është mburrur me rezultatet e treguara edhe në luftën kundër terrorizmit, krimit të organizuar e korrupsionit. Ndërkohë shtoi se është nxjerr akt vendim për rifillim të hetimeve në rastin e njohur të Dafina Zhubit, për të cilën ishte konstatuar se ka kryer vetvrasje e më vonë një institut zviceran kishte vërtetuar se ishte vrasje. Lumezi tha se tani do të kërkohet super ekspertizë për këtë rast.